Ku sot ka me fillu një rrugëtim t'jetës. Shqipëria i ka plazhet ma të mira në botë. Se kom jau prezentu plazh për plazhe, pik për pike. Kur se kom prek zallin. Krejt qeli kam, veç kam i komentu plazhat. Po gjyshja jeme ka zbëlu mu ly me kos në plazh me ta hek. Shfrytëzoj rastin me përshëndet ata burzlit. Ju thonë unë e theva, ju kallnu. Ku nona jam? Përshëndetje miqtë e mi dhe ju shikues të shqiptarë që krejt nga ona Arlinde. Sot jam ardhë të nëna Shqipëri, jam ardhë në Shqipëri, ku sot kam me fillu një rrugëtim t'jetës, ku bashk me juve kena mi pa, kena me shku me vizitu, edhe me ju tregu krejt plazhet e Shqipërisë. Do më thonë për momentin jam ku derdhet lumi Buna, kufi me Malin e Zi, e kena me vazhdu deri në kufi me Greqin ama në kom. Këto pe bëj si rrugëtim t'jetës tem, po të njëjtën kohë pe bëj dhe me i kallzu shqiptarëve të cilët i vizitojnë vende tjera bregdetare si Turqin, Greqin apo ndaj bregdet tjetër, me ju kallzu që Shqipëria i ka plazhet ma të mira në botë. Edhe, ju kisha lutë, rrini me neve se kom jau prezentu plazh për plazhe, pik për pike. E kështu që, hajdeni me neve, po ja nisim prej ku derdhet lumi Buna, jena këto, do më thonë, në Velipoj, kufi me Malin e Zi. I veç pak. Ku ma anena s'mune me vazhdu, s'mune me shku ma anena. Për ndryshe, unë jam Arlindi, edhe ky është vllavi jem Artoni, a.k.a. Nana Fat, i cili bashkë me mu kena vendos me bo këtë rrugëtim, na dytë bashkë me juve shikus nderum. Kështu që Zoti t'rujt ty, Allah i shpërbleft. Unë e veç një herë më konë deti. Në Durrës edhe ato, e kom pas një farë profesor Abdullahin. Dhe Allahi zamin e shkërmov që shma shkërmoj ka i mu. Që të ka bu Abdullahi, ka vëzëm vllau? Kur se kom prek zallin. A e të më po, si fëmija ngaj. Më leke në hotel Që se ki Bonitës. marak detin? Po në hotel Bonitës më leke dhe ke s'ki me dal. Ta shi me vllaun këtu. Po, mos leo zoti pa vllava, pa sponsora. Masi su në mora baxhanakin me veti, të mora Shikus ty. të nderum, unë e marrë si pjesë e qylit. Krejt qeli kam, veç kam i komentu plazhat, na e loj shpërblys aty këtu e kallzojna ma vonë çka gjysht e kësi. Po veç pak mos të harrojna mi falenderu edhe sponsor tonë, cilët na u kanë bashkangjit bashkë në këtë projekt, këtë rrugëtim, i cili është Therapy.comi, ku me Therapy.comin 165 shtetet të botës të bën interneti, po ashtu e kanë edhe një internet që është apostafat veç për vene bregdetare. Vallaj ma i shpejt se për shka qenin ditë. Masa nena, për dukje tona, gjatë gjithë këtij rrugëtimit ku më përkujdes butiki Luxman të rruga Bejt, se ne falenderojmë shumë. Edhe unë e okit zamën e Naserit u përkujdes me këmisha, majica, me krejt, me shorce, veç trupin na kena marrë me veti, ai përkujdeset për tesha. Po ashtu të njëjtën kohë mos harrojna edhe Trofta restorant në qytetin e Kaçanikut, i cili edhe ai na u bashkangjit po ashtu në këtë rrugëtim me neve. Mos ta harrojmë edhe ATV Rent, i cili është në qytetin e Prizrenit. Ju që jeni me raklit motorave dhe të offroadave, Dorën po nxet. mundi me shku në Prizren edhe me bo disa gjëra me motor. Po ashtu ata cilët ka me na fresku gjatë gjithë rrugëtimit, është akullorja Neho. Pa akullore nuk shkon këtë nxet, vallai duhet dyshu shpirtin. E kismet zotit, këtë kemi përjetu rrugës. Po ashtu shikus nderum kena edhe me pas shpërblime gjatë gjithë rrugëtimit, ata cilët i shohim rrugës, ose na bjen mu taku me shumë njerëz, kanë edhe shpërblime për neve. Do me thonë, prej Velipojës në kufi me Malin e Zi këto, e deri në kufi me Greqin, me neve ka shpërblime. Kështu që apja nisi pe komentojnë plazhën. Jo me nga, jo me nga, jo me nga. Veç edhe një herë be. Hajt, një, dy, tre. Pjanisim bismillah pishtuit. Shikus nderum, kallzova që jena ku derdhet liqeni Buna, do më thonë këtu kufi me Malin e Zi. Do më thonë, plazh e pa frekuentume, do më thonë njerëz nuk e na po, na ka ra diku me hec pe plazhës kryesore një 40 minuta, kena hec? Të po, tash me fol seriozisht kjo plazh nuk frekuentohet shumë prej turistave, veç prej banorëve që po mujna me pa. Jo, një zonë shumë turistike e zhvillume, po ndoshta zhvillohet me kalimin e kohës edhe kjo pjesë, apo vazhdojmë? Po vazhdojna. Që të ne, çka po sheh? A do të ne çojmë çka? Borlogun nuk ja solla unë. Atë e gjeta në mesin tuaj. Shikus nderum që kjo është një pjesë ku është kogja si fort me mbeturina. Edhe pse si ka hi edhe nëse nuk është për shembull plazhi nuk vizitohet, të paktën mos e mushëm mbeturina be. Edhe pse po shohim që pja tjetë, e këtë rrugëtimi keni me posa pema ish midis detit vlo. Unë s'di as kush i ujit të këto pemë, po lesh. Deti. Dhe me thonë shikues nderum që të po shohim ka gjasi shumë bërllog. Po do është zotin nëse e shet dikush për institucioneve Shqipërisë këtë video. Oho, hajde këni nalt, hajde këni nalt, hajde këni nalt, hajde këni nalt. Hajde këni nalt, nëse kem kundu po sen. Arsyeja pse kena vendos me bo këtë rrugëtim, sidomos prej pikës të parë ku nuk ka më kurgjo mandej, përpos pemëve edhe ujë, është që mi ju tregu shqiptarëve tanë dashtën që sa shumë vende të mira, të bukura dhe turistike ka Shqipënia. T'i lejojmë, mos mos t'i lejojmë ato jashtë trajt, jo lirë, jo s'janë ardhë ato mi komentu, janë ardhë veç mi komentu plazhat edhe bukurit e vendit tonë, se kjo vendi jonë. Po edhe me gjithë najsen tjerë, pse mos me shty pushimin. A dhe me najt pak ma shumë. Kështu që vlla jam e ceke dhe tham që kena fillu pej pikës të parë në kom, edhe do të vazhdojmë deri në kufi me Greqin po. në kom. Dhe më thonë, nuk e dim sa ka me na zgatë kjo rrugëtim, a një muja, dy muja, tre muja, dy java, dy dita, 20 dit. Po, dhe më thonë, gjatë gjithë rrugëtimin kena me bo në kom. Po edhe pse nuk është vend i frekuentum, nuk është edhe shumë i pastër, po dash zotit që me kalimin e kohës, ta vllaznit tanë që në Shqipëri, kanë mi nejt gati pak, edhe ku më bo plazh ma e frekuentume, qysh po njët pak a shumë edhe deti, ka gjasi shumë Çka më ra mu me pa, gjatë pjesës që jena ardhë, pat shumë pak njerëz edhe pak familjar kënë krejt. U vrejshin Qitë plazhën, do më thonë, këtë pjesën kënena ku derdhet lumi Buna. U vrejshin që janë krejt familjarë ose njerëz të zonës, edhe aty po shihet që nuk ka të ardhën pej Kosovës, pej ndonjë turist, veç krejt tjerët kanë me tabela Shqipërisë, do më Apo me lejen e Zotit, shqiptarëve të Kosovës, kena me ju prezentu krejt plazhat, edhe me ju kallzu që ka plazha në Shqipëni që t'i lenë nej plazhat e Greqisë, e plazhat e Turqisë, e plazhat e Spanjës, e plazhat e më thet thash. A që është Spuq? E kej, Artan, ne e kamin Artan, po na kishë është një rreth e thirin Spuq, të që edhe në kom vendos me thirë Spuq, gjatë rrugëtimit pse vlo me ta. Oh, që që, që gafurre, Që ja skeletin nga forre. që skeleti gafurrës. Sa interesant, a? Kush beson bestytni, shkruani në komente, ja u nisëm me paket. A Ma thu, herët e pajtëm një siren, po s'pa qef me dalë para kamerave. e vetëm ata bëmë një intervistë, po tha jo, se s'kom qef se kom burrin xheloz me dal para kamerave. Po. E, shpakon me një peshkaqen. Du që nej. Hajde që nino. Amo, deshi shumë veni qetë marrë në qitë pjesën që njena se je vish vet, a? Me pas pak investim, vish mi hek si to. Mi Një qitë pastrim. të qadrat bukra. Qërë aj, aj me gjatësi, me gjatë... Që që i thojnë be? Motor. Me motor të Motor ujit. Qënë, kape, që po më kap mu? Qëraj atje. Nuk e di çfarë gjenerate janë shikues që janë të na kështu këto momente. Unë jam gjenerat e asaj kohe që në plazh me ly shpinën me kos. Do me thonë nuk e di kush e ka zbulu atë kremin e dillit, po gjyshja jam e ka zbulu mu ly me kos në plazh me ta hek atë të kuqësit e dillit. Ai më laho Po ti në shpi se ka bërlogin pe kop këtu, ço këtu. Hësë poshtë. Tek kisha pas është do patligjona, do speca, salam. Ul që të me displazhës Ja. po prish. Ah. Edhe me t'janis, laf muhabet, një gjygym qaj i shkuam, Qaj e rusë gjallë qysh? qaj i zi, jo qaj i uke, qaj i zi. Laf muhabet, Thanë cili është ushqimi i preferum në plazh? Tha flia të knaq ke. ama flia, i nyra flis, Po, po. nxehti i dillit edhe do më thonë direkt e për spital. E pse s'mu kesh mu qëtu? Se ti bërë obligim e kesh, vëlla. Thjesht e thjesht. Njerëz të mi të dashtën, mundeni mi thirr krejt mediat, përpos media u tona, se na na nxon deti tash. Hera e parë një sëri shqiptarisë që dy vllazën shkojnë në deti. Për herë parë. Edhe këto, jo pe qefit, na kanë mundësu sponsorat. Mos më pako sponsorat. Kurrën e ky, Ishi bardh veç e veç. kurrë njet. Hiq, Amo sa interesant. Hiq! Shumë bema. Shumë bem. Rrugës. Që kjo pamje E, shumë e që kjo bukur. pamje. Mish pak se Arlindi janë nxënë këtë pamje. Hec ti një herë, që të vrejet pamja mirë. Qëtu është xhiru Piratët e Karaibeve. Zotin e madh. Hajde vëlla jam çiko. Ti lë pak më nendi, ka pësë lagë. Ho. Lë pak më nendi, ka. Ua, që po kom. Do me thonë çfarë veni me nejtë nër pemë qitu. As nuk i nevojë me pagu shezlon. Veç do pije me me veti, hije në kishtu edhe u kry. Shfrytëzoj rastin me përshëndet ata burxhlit. Me thonë unë e theva ju kallmë. A din, juve të ju ra dilli kresën, jam hi nën hije të pemës. Amo... Për një me kështu të vend kogja e qitë, mos me një fmi tu, tu bërtit, fmi tu kajt, mos me një ato, erdh Muharremi prej Golemit, ato hajde Coca-Cola, Vjen- mos me një do me thonë. Vjen njëri në deti për qef, veç kërë Coca-Cola! Po e lemër vëlla ta shijoj pushimin. Çu, Buk beko. hec. Jem të e komentu veç me vëllaun tem se nuk pas ka njerëz, jeni të e pa dhe vet. Qëtu vëlla, Sa kena ju? qëtu vjen njeri me nuse, o me najkon, e qëtë çadrën, qetë, mirë, amel. Kjo ma, kjo ka do me thonë vend ma shumë për ata që janë xheloza. Po, Do me thonë vend, posaçërisht për ata që janë xheloza, ose për ata vëlla që dojnë privatësi dhe kanë qef me nejt dish me femën vet ose me grut vet ose çfarë po di unë. Unë e pe inauguroj këtë plazh si plazh i xhelozisë. Kush do që xheloz mundet marrë këtë plazh, janë vetë, Për ajna kuft. tem ti kam më mshef, për hajr. Hajde. Hajre do. Plazh e xhelozisë. Po, plazh e xhelozisë. Ah, kjo si Ti ishe konë femën. Po. Çfarë foto e kishe bo qëtu kallzëm? Si sirena, ti isha ko për degë. Ah, konë këtë zolla. Qyre rrjeta peshqive, peshkatarëve. Dhe me thonë, këtu ku ka edhe zonë e peshkimit, a? Ja si burra drejt, që një po thot. Qyre vlla far hije, a? Spush! Far hije vlla me nejtë shënër hije. Vendi mirë ky. Shembull ai shorti me femën qëtu, ose me grusin, me nusë, ose me shfalerë. Shuj vëlla, shuj. Ha? Shuj, mos fol sen. Pse? Meti spuqa pa koment. Vet, visna. Do me thonë, Opa! për herë parë në jetën tem për një plazh që jam veç unë edhe dy shok. Vlla, më ki mus, më ki shok. Ja, në deti s'në gjak. Në deti, njerëz e mi të dashtë, si që kallzova një sen. Sa herë që të vim në Shqipëni me shok, e kam se një farë lloj tripi, veç pak se po ma bëj hije, të. E kam një farë lloj tripi, unë sa herë të vim në Shqipëni e ndroj emnin, kështu që këtu në Shqipëni e kam emnin Donald, Donald. E mund që më emnin në Shqipëri? ky Romeo. Romeo. Okej, vllai. Që e të bo? Në zone. O, mu kalmu papuqet zallë, vlla, kërsh. O, ba, gjo, ba, oha. Ah, ta posha, hajrin. Edhe e bojna me porosi, shkru një koment e 20 euro. Kush do m'ja shkru emnin kështu në plazh, a din, ja qojmë foto. Pse jo la biznes, nuk ka biznesin. Se njerëz po bëjnë pare pej gurit. Për shembull thot ai, shkruma aty Ismet, unë ja shkru Ismet. Po. Ja qoj foto 20 euro, ai thot njerëzve që ri Ti quaj porë të aty këtu? me Western Union. Ja, zban. Zbana? Hi live në TikTok. Ti që më gifta, Po, mi që gifta. Që 24 minuta. O, zalli, Me dash marrë me shokë që shto veç për qef. Me eksploru pas ke shumë mundësi. Me eksploru vende. Do më thonë, diku që 24 minuta janë aty jetë. A, u bukllu interneti. Kamerata që të. Ardhë më që vina njëre? Nuk e di. Veç e di që dika po, e. Ha? Tani, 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 tani. Po me masi që ne po mec ma shumë na për Na për do. Kush është interesu me qitë fmi n'plazh, qëto vendi adekuat, tonë këto, tonë këto degë, tonë këto pemë. Knaqet be njeri kejt. Qe, qëtu vëlla shko e qet. Rrin si king. Ka të, ka të kthen kryt pemë. Deti. A thu, a është ma Maldivja që është? Maldive? Maldive? Po. S'krahasohet me Maldivja me Shqipnin kurrë njët, hiq. Hiq. Po, ma mirë se do, kur, ku, ku do që të hish të foli këtë shqip? Edhe pemë këtu të foli shqip. Çfarë Maldive atje, mu la me peshkaqena. Ta bo nona, me bo me thongër peshkaqenit, myt baba. Se fillim ja ka nisë vështirë, se pej atjeshit, inshallah rrugëtimi janë ko mu konë ma i letë. Po me më thonë dikush, hajde dalim ecëm, 30 minuta po e qef për tjetë. Maje një sekundë. Me pazit e kisha pru ma herët në det, ja. Sponsorat tonë të dashtën, Zoti ju shpërbleft, përpos neve që na ka jap një mundësi marrë në deti, edhe me bo këtë ekspedit, ju ka jap mundësi edhe njerëzve që kena mi taku në deti, me bo lojna me ta, edhe mi shpërbly. Do me thonë, veç na nuk shpërblehem këtu, shpërblehen edhe njerëz tjerë. Normal. Pushus. Pushus. Pa marrë parasysh a janë vendas apo janë pi Kosovës që janë pushime këto? Ka me pas darka çift, darkë çift, te restaurant Trofta në Kaçanik, ka me pas xhiro te ATV Rent me motorra në Prizren, po ashtu ata të cilët s'kan internet, sa janë në Shqipëri, Dosht zoti mu taku me mu, i keni secili ka 12 giga, prej thirr.comit. E ju që doni tesha të mira, botiki Luxman te rruga B. E për me, freks, për me fresku shpirtin mu knaq, me akullore neho. Kjo veç fillimi, kurgjo s'keni po që keni me po halo gjatë gjithë krejt rrugëtimit deri në kufi me Greqi. E shikues t'nderum masni tash jena gati m'ju afru edhe plazhës plazhës kryesore me thonë ku është non stop e frekuentume po qëtu e kena një farë sakrifici do të me kalu që si mënyre a bo në mu lagen shorcet ma mire ki mos më hajde në hotel Ku ku nona jam? Po, që me mu mytë s'munësh. Po, mu kanë mush papuqet zolle, po më dhamin komë që më po heci, Allah. Hajde bre her. Ne, sa e nol. O, dur bir dak. Edhe pse, shmeshini ka shumë pemë gjatë gjithë rrugës, ka njerëz cilë gjatë natës, vinë, rrinë buzë detit, edhe dhezin zjarr me shoqni mbledhen rrinë. Me një fjalë që thonë këta të ritë, chillin. Tash kena mi në plazh tjetër, Allah nena. Është që plazh tjetër ajo. A po sheh kufini këtu ku është rap, ani plazha frekuentume, këne pa Po frekuentume. me para mu në në sefe. Me thonë shikues nderum, Prej liqenit Buna diku deri afër ose prag me plazhat që është e frekuentume që ka shumë njerëz anina. Na po i me kaq, e kështu që dorë zoti, nesër shihemi prap me vene tjera të plazhave. Po, sot ke hera parë ja nisëm prej zeros, ndoshta nuk është diçka shumë shumë interesante përpos do pemë, në vende të bukura të mira të qeta. Po tash kalojmë tamam shumë plazhet kryesore dhe të një kem që shohim, kem që tregojmë. Zoti ju rujt, ju dhashtë zoti shnet dhe lumturi, kështu që shihemi në plazhën e ardhshme. Mirë mbecit.